Përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Parotle. I ftuari imi sotshëm është Bashkim Mysliu. Është një personazh i cili ka një kontribut të madh në ish luftën e Kosovës në 99-ën, por sot e kam thirrur në kuadrin e zëvendës ministrit të ambientit edhe të planifikimit hapsinor, meqense dimri erdhi dhe faktikisht po na rëndohet edhe cualiteti i ajrit. Mirë se erdhët Bashkim. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesë. Një person me kontribut të mjaftueshëm në luftën e UÇK-s, antar i shtabit të operatives zonës së Drenicës. Do ndalemi te lufta apo do flasim për detyrat aktuale që i ke pas? Si të dëshironi, mund të ndalemi edhe te lufta, pastaj kalojmë te detyrat. Megjithatë, kontributi i yt në luftë të ka trasuar rrugën për të ardhur sot në shprehje si zëvendës ministër, edhe pse në largim. Nuk do të thoja se është pikrisht ashtu. Ju thatë kontribut mjaftueshëm, unë mendoj se të paktët janë ata që ndoshta kanë dhënë kontributin e mjaftueshëm. Gjithmonë për luftën mund bëhet më shumë, mund bëj më shumë e më shumë. Kemi bërë atë që kemi pasur mundësinë në atë kurs dhe në atë. Sa kemi ditur, ai sa kemi mundur. Po. Kar dimri, isha duke ecur me vajzën jo më larg se në Brëm, në për rrugët e Prishtinës. Vajza është 3 vjeç e gjysëm, edhe më tha mamja po vjen erë keqe. Po vjen erë keqe sepse ajri ishte vërtet shumë i ndotur dhe binte era e qymyrit në djegje. Ministri, kjo është një problem që përsëritet çdo dimër. Nuk është një problem që po haset sot për herë të parë. Ministria e Ambientit e di këtë problem prej vitesh, por konkretisht nuk është në popull, po vihet re që ju po ndërmerrni në një masë konkrete për të ndalur këtë ndotje. Tash, ta them njerëzit dhe fëmijët që dalin në rrugë, dikush mund të jetë pak i privilegjuar që nuk e ka në hotjen shumë të zhvilluar dhe nuk e... Ishte shumë e ndotur sa e nuhatën të gjithë, jo vetëm unë edhe i me bi. Po, tash, çështja e ambientit, çështja e vërteta është edhe problem global. Po ne po ndalemi te problemi ynë. Te problemi ynë. Sepse çdo shtet e ka zgjedhur ndryshe. Natyrisht. E ka zgjedhur ndryshe sepse specifikat në vendet të ndryshme janë ndryshe. Tani këto 2 vjet kemi lexuar shpesh, kemi parë se çka ka ndodhur në këtë fushë. Shpeshherë edhe ministria, po edhe ata me të cilët ka bashkëpunuar ministria, janë morë me identifikimin e ndoqëve më të mdhenë. Unë besoj se nuk është doshur shumë të argjohet ku në identifikimin e ndoqëve më të mdhenë, ose ndoqëve kryesur, sepse po thuj se se cili qytetar e di se cilët janë faktorët që, ose ndoqësit që janë kontributdhënësit në thojza për këta mbjetë që kemi. Më të mdhejnë për kontaminimin. Kjo është për kekun, ferronikelin dhe naturisht edhe makinat. Tash... Po, ju po e lini jashtë nxehmjen e qytetarëve që po bëhet në përmjet qymyrit. Do më thënë, këto janë ndotësit më të mdhejnë, kretë në regull. Janë marë masat për herë pas hershme edhe nga komunë e Prishtinës në vitin e kaluar, për shumë që ndalë qarkullimi e makinave, pikërisht për të ullur ndotjen e ajrit. Ama, nuk po merret parasysh ngrohja që bëjnë njerëzit me qymyr dhe nuk po merret parasysh edhe përdorimi i qymyrit edhe nga furrat e bukës, të cilat dorën zemër janë bajagi numri i madh në Kosovë. Unë s'do thoja që nuk janë marrë parasysh nga ministria ku janë aty. Po nuk përmenden, po thuaj se nuk përmenden. Sa herë që pyetet për ndotësit e ajrit, këto nuk përmenden si njësi. Nuk përmenden, po unë kam qenë i përfshirë në si ta themi bashkëpunimin mes Ministrisë sonë dhe Ministrisë së Arsimit për të ndaluar përdorimin e thëngjillit për ngroje në shkolla. Tani, unë besoj se thëngjilli do të ndalohet edhe në përdorim në shtëpit private. Po, si të zgjidhet kjo çështje? Cila është gjendja ekonomike e qytetarëve dim? Kushton shumë, po mund të ishte një zgjidhje, mund të ishte ndoshta familjet që janë asistentë sociale të ndihmohen me 100 ose 200 euro në atë shumën që dallon nga blerja e thëngjillit dhe e druve. Jo më larg se dje në qytetin ku unë ku jetoj, në mes të qytetit po është një biznes që kishte nxemin me thëngjill dhe e gjithë qendra e qytetit u mbulua nga tymi i padurushëm. Ajo që është e çuditshme ndonjëherë është gjithë ata qytetarë nuk reagojnë askush. Mirë, institucionet kanë përgjegjësinë
përgjithësi. Ku duhet të reagojë qytetarët bashkim? Qytetari duhet të Ku duhet të reagojë qytetari? Ku duhet të reagojë unë në momentin që shoh një diçka të tillë që nuk shkon? Po secila edhe në nivelin lokal edhe në nivelin qendror janë personat kompetent që merren me këtë punë dhe mund të thirrën në telefon ta paraqisin rastin pastaj në inspektoriat dhe ata e bëjnë ose nuk e bëjnë detyrën e tyre, po ka vend, ka adresë. Tash atë të zgjidhet ajo është çështje tjetër. Sidoqoftë gjërave duhet të paraprihet edhe ligji, sepse edhe ku diçka është e dëmshme, nëse ligji nuk e ndalon, njerëzit e shfrytëzojnë situatën dhe përdorin edhe sancionin për ngrohje, sepse është më i lirë. Absolut. Nëse flasim the, duke qenë që vjen edhe nga zona drenicës, një ndërdotësit më të mëdhej e përmendë është Ferronikeli. Çfarë ka bërë ministria në kuadër të monitorimit dhe të shtrëngimit të këtij institucioni privat për përkrahësim ndotjes ambientit që ai po e bën më të madhe në zonën e drenicës? Po, ka një person përgjegjës atje që rregullisht e ka për detyrë të shkoj dhe të inspektoj gjendjen se si është në Ferronikel. Sidoqoftë, kjo është ona zyrtare, ona formale, po ka disa çështje që edhe komuna e ka për obligim që ta monitorojë. Edhe komuna, disa çështje duken në sy të parë të thjeshta, po monitorimi, kontrollimi atyre filterave nuk është punë krejt e thjeshtë. Ajo është një çështje teknike mekanike që duhet bërë në kuadër të disa parametrave të paracaktuara. Natyrisht unë i kam lexuar, i kam parë statistikat, e kam parë se shpeshherë Ferronikeli e ka lënë, domethënë ndotja e ka lënë parametrat normal, po e njëjta gjë si në Ferronikel si në KEK, monitorimi atyre filtrave, unë s'po them që është praktikisht i vështirë, ajo punë bëhet e lehtë. Po si të zgjidhet çështja nuk është krejt e thjesht. Si zgjidhet çështja? Po ja, ta marr shembull. Pa dashur të bëj digresion, të largohem nga tema. Ne shohim, jo, shoqëritë civile janë njerëz që janë tazëm kundër hidrocentraleve, kundër përdorimit të thëngjillit, e cila është zgjidhja. Nëse si duam hidrocentralet, nuk duam thëngjill. Cila është mundësia të shfrytëzojmë energjinë e erës, të shfrytëzojmë diellin, kjo nuk do të bëhet neve për një kohë të gjatë. Këto janë investime afatgjata, po flasim aktualisht sot. Cila është zgjidhja që Ferronikelit edhe KEK-ut me janë dalë ndotjen? Vajza ime shkon në shkollë në zonën e Obiliqit. Sinqerisht, problemi im më i madh është orë, inshallah më rezot nuk më smuhet. Pse? Sepse i ka u gjaqet verbal. Tash, jemi të vetëdijshëm që smundjet e kancerit janë përhapur si gripi në për Kosovë. Një ndër indikatorët kryesorë në ndihmesën e smundjeve të kancerëve është ndotja e ajrit. Në ndotjen e ajrit e dim që e kemi jo alarmante, po te i kujfive edhe të pranushëm me ndërisht, qka po boni ju si institucion që me e anashkalu këtë problem? Unë mendoj. Me i dhe në zgjidhje, jo me anashkalu. Zgjidhja nuk është të shpejt, po zgjidhja nuk ka 20 vjetë që po presim për zgjidhje. 20 vjetë është çështje tjerë, mendova që po pyet në kuadër të 2 vjetë të fundit. Ka 20 vjetë që pritet zgjidhje. Unë mendoj se duhet aty ku ka gabime, aty ku është e keqja, gjithsesi duhet të jetë edhe ndëshkimi. Pa ndëshkime nuk mund të rregullohen gjërat. Konkretisht, duhet të ketë monitorim të filtrave. Nëse ata filtra nuk janë të durit, duhet të ndrohen, pavarësisht se mund të kushtojnë shumë. Kjo është ajo që mund të bëhet më shpejt. Pastaj në strategji afatgjatë janë kjo është çështje tjetër. Gjithsesi është çështja e filtrave, sepse ne mund të lexojmë ko impionte që prodhojnë energji elektrike me thëngjill dhe ndotja nuk është e madhe sepse filtrat janë të duhurit. Do më mund të bëhet, të prodhohet energji elektrike me thëngjill dhe ndotja të jetë në parametrat e lejuar, sepse ka filtrat të përshtatshëm. Po këta persona që i bëjnë inspektimin brenda ministrisë, ju po thoni, për shembull ti jeton në zonën e Drenicës, edhe e sheh me sy se sa po ndot Ferronikeli. A ja ke tërheqë ndonjëherë vërejtjen atij inspektorit
Ti thua shoh vëlla, e ke pa filtrin kot e fundit? Tash detyra ime është... Dhe po kalojmë në tjetër... E qartë, unë jetoj shumë ofër Veronikelit dhe... Tani aty duket edhe me sy. Pa të prapose? Duket, po... Veçanërisht natën krijohet ndonjëherë përshtypja që krijohet përshtypja, jo bindja që natën do të jashtë ndoshta krejtësisht e pa kontrolluar, thjesht është përshtypje, jo bindje. Mirë, ty mi duket po se sa ndalen ato substancat që janë të dëmshme, kjo është çështje që duhet të bëhet me analiza dhe nuk mund të dihet. Nuk mund të dashojmë. A keni kërkuar raporte për inspektorëve monitorues të këtyre ndotësve? Sa herë si raportojnë ata, në çfarë bazash? Raportet ta them janë të rregullta, statistikat janë, të dhënat janë edhe publike. Unë i kam lexuar, s'mund të them tashmë. Nuk po të kërkoj shifra se nuk do të mbash më përmendesh. Shpeshherë është te kaluar norma e lejuar. Është te kaluar. Dhe çfarë masash ndërshkimore, masi e përmende vet, keni marrë juve ndaj këtyre ndotësve që e kanë te kaluar masën e lejuar? Po atje edhe kur kalohen parametrat e lejuar, sa e kam lexuar është e lejushme ta themi të kalohen këta parametra 20 ditë ose 30 ditë brenda vitit, por jo më shumë. Pastaj këto, kur ka hapësirë, edhe gjërat mund të shkojnë jo ashtu siç do duhet të shkojnë. Kush duhet ta jep përgjegjësinë për kur gjërat nuk shkojnë ashtu siç duhet të shkojnë? Njëherë për njëherë duhet kemi të dhënat, duhet të jenë të sakta, të dhënat. Janë të dhënat e sakta, po unë mendoj, sepse këtu s'kam fakte, jo që te kalohet 30 ditë, po ndoshta kalohet edhe 70 ditë brenda vitit. Po se si shkruan të dhënat, atëherë është çështje që... Inspektorët do t'i japin përgjigje? Jo, inspektorët e bëjnë punën e tyre, ata marrin të dhënat dhe mund të propozojnë masën. Kush i përpunon këto të dhëna? Është departamenti përkatës në ministri. Dhe i departament i nxjerr këto të dhëna, i publikon? Natyrisht, kjo është puna e ministrit, sigurisht që po. E ju si ministri, çka mundesh me më thonë më shumë për këtë temë? Për ndëshkimet, e di që ka pos dënime, nuk mund të them... Qëfar vlerë është e në të dënime? Nuk kanë... Për afërsisht? Për afërsisht? Voglat më dhaja? Për afërsisht mund të them, janë vlera që... Nuk e rëndoj në kurrizin e kompanisë. Eksakt, pra. Dhe në momentin që kurrizi kompanisë nuk rëndohet, jo 20 ditë, jo 70 ditë, po 365 ditë të vitit vazhdojmë të bëjmë punën si që na teket dhe s'na interesan. A është kjo një... Masi që je në hikje, bashkim, masi që je zëvëndës e minister në hikje, a është kjo një zile alarmi për ministrin, për administratën që do vi? Unë mendoj se... Që duhet parë me shumë kujdes? Ajo që lidhet me shëndetin është jashtëzakonisht e rëndësishme. Gjithsesi, Ministria e Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor është ka rol shumë të rëndësishëm dhe mendoj se qeveria ardhshme duhet t'i kushtojë vëmendjen e duhur ambientit, sepse lidhet, ju e përmendët, fëmijën tuaj, lidhet me shëndetin tuaj dhe besoj duhet këtë më shumë buxhet dhe vëmendje më të madhe t'i kushtohet, vëmendje më e madhe t'i kushtohet ambientit. Nëse flasim për planifikimin hapësinor, e lëmë ambientin edhe pse mundemi me fol deri pas nesër për ambientin, po nëse flasim për planifikimin hapësinor. Normalisht ju si ministri, po flasë institucioni, i jepni leje gurthyesve që të gërmojnë në për zonat të ndryshme. E keni vënë re që një pjesë e maleve kanë ndryshuar strukturën e tyre për shkak të gërmimeve. Gjithsesi që e kam vënë re. Do më thënë kjo është pjesë edhe e ambientit edhe e planifikimit. Qka do bëhet për rikuperimin e këtyre zonave të gjelbërta, që sot nuk egzistojnë më, për rikuperimin e relievit, që sot është shkatëruar? Kjo gjendje mund vrejt veçanërisht nëse kalën nga malet nga cara leva për nështime.
ku ka një numër të madh të këtyre burthyesve. Sa e dion në vendet e ndryshme, në vendet e zhvilluara, në të njëjtën mund të vësh re shumë kollaj edhe te pishat pak para se më shkute parku biznesit. Atje ka çdo 500 metra ndërsa çdo kilometër. Po mendoj, relievi ka ndryshuar, bile në këto 14 vitet e fundit, relievi ka ndryshuar totalisht prej gërmimeve. Ka ndryshuar dhe me sa kam lexuar në disa vende kompania që merr leje për të gërmuar sepse duhet të ketë gurthyes, se këto rrugë nuk shtrohen sigurisht. Atje ama e njëjta kompani. Në kontrata ka masa për rikuperimin apo rregullimin pas shfrytëzimit. Po, domthonë në shumë vende ose e njëjta kompani ose një kompani tjetër merr tenderin që ta kthejë gjendjen pak a shumë ta normalizojë gjendjen, ta kthejë gjendjen siç duhet si të jetë. Siç është dashur që jetë për fillimin. Sa po zbatohet kjo? Po njerë, këta gurthyës janë ende në punë, dhe kur ata mbyllen, atëherë dhe të shijet si sot dhe të... Po kur ata mbyllen, mund mbyllet edhe biznise, a i keni garantuar juve që në bas mbyllje së punimeve në gurthyës, a i biznes të jetoj obligushëm e me e rikuperu? Unë dyshoj se një gjëti dhe të... A i është edhe dyshimi, më prendaj po, edhe po të unë dyshoj që një gjëti dhe të... Kam përshtypjen që me mbylljen e gurthyesit mbyllet biznesi edhe pastaj qeveria le të flet vetëm me veten. Gjithsesi bashkim, duke qenë që jeni në ikje të si zëvendës ministri i ambientit, nuk po duhet ngucë edhe shumë të ambienti, sepse normalisht s'po duhet edhe me të vu para përgjegjësisë të paraardhësve të tu, por t'ja u lëmë atyre pasardhësve tuaj. Nëse flasim për qeverinë, po, si qeveri aktuale, kjo që është me afro 80 ministra, zëvendës ministra, se gabova. Çfarë punë bën këta 80 persona në qeveri? Tani unë mund të... Tani nuk duhet të pyesi zëvendës ministre, po, tani duhet të pyesi si qytetar të lirë. Po, e qartë. Tani, unë nuk mund të flas për punën e secilit zëvendës ministre, por... Atë... A është një absurd në vete? Unë besoj se kë numër i madhë i ministrive dhe kë numër kaq i madhë i zëvendës ministrave është absurd. Unë jam emruar në dërë të porët dhe qërë të vërtit... Ti nuk e qënë me paketën e qokave. Ti ke qënë me paketën e nevojshme. Dhe qërë të vërtita, dy javë ditë jam menduar të shkoja, po të mos kojë, sepse edhe pse i tha në dërë të porët. Pastaj, erdi si erdi puna, kjo numër u rritë. Unë besoj që e keqja më modë ndërsa sështë thjishtë te numrat, po edhe te mënyra se si ka funksionuar qeveria. Nuk ka njeri në Kosovë që nuk pajtohet se numri i ministrive dhe numri i zëvendës ministra është i të zmadhuar. Po kjo ka pasur një impakt shumë të madh edhe te buxheti paraparë për harxhimet ndryshme, pastaj mos flasim edhe për keqpërdorimet e ndryshme. Ke pasur shofer, ke pasur makinë? Natyrisht se cili zëvendës ministër ka shofer dhe makinë. Do me thënë, janë 80 zëvendës ministra plus 80 shofera. Plus 80 makina. 80 makina. Plus 80 asistenta. Pse e themi gjithmonë gjinin femërorë, unë kam asistent. Nejse, ndihmës në zyrë. Po, kështu është. Do me thënë, në një farë mënyre është rritur në mënyrë fiktive punësimi brenda në qeveri. Po, mire po e thoni, punësimi brenda në qeveri, brenda në qeveri, sepse punësimi kure morrim, jam afërsisht të... Jo, po flasim pa, brenda në qeveri, ajo është e qartë, se pas të resiloti, nuk ka të dilema. E qartë, për shkak të se si u ndërtuaj koalicion, ndodhi kjo që ndodhi, nuk është doshur të ndodhte, si të qoftë. Unë mendoj se nuk është të keqja më e madhe, se po flitet për 80 zëvendës ministrat, që së rëdosho të jenë bitë 30. Por, nëse punohet mirë, kjo është qërtje vogël. Unë pa e marrë një shembull, nëse një bën një kontratë të dëmshme ku humë 30 milion, ku humë 50 milion qeveria, atëherë shuma që paguhet për atë numrin e tepërt të zëvendës ministrave, dhe shumë e vogël.
Del shumë e vogël ama ka koston buxhetin e shtetit. Natyrisht që edhe ngaton. Edhe duke folur, duke pasur parasysh edhe keq përdorimet e ndryshme, udhëtime zyrtare, për djema, përdorimi I tarifave për dreka darka zyrtare. Në cilin vend botës përdorimi alkoolit në një drek apo në një dark zyrtare faturohet qeverisë? Nuk e di. Ta garantoj unë që në asnjë vend botës moderne. Ose atyre nuk shteteve që neve duam t'ju përngjajmë. Në Europë jo njerë. Kur the që u mendova për t'u bërë zëvendës minister, pse u mendova? Doje të vazhdoje profesionin tënd si mësimdhënës, si profesor asistent në përfakultete, apo kishte të tjera pritshmëri ndaj forcës politike në të cilën ti je antar? Jo, unë kam vazhduar të jem mësimdhënës. Jam menduar për dio sepse puna ime po t'isha do të ndjeja vetëm më mirë po të isha në Ministrinë e Arsimit në fushën të cilën e ndjen më mirë. Ky ishte thelbi I çështës. Megjithatë ti siç e përmendën në fillim të emisionit edhe pa e ke prap nuk e ke lëshu Ministrinë e Arsimit, prap ke bashkëpunuar me Ministrinë e Arsimit për shembull te rasti I thëngjillit për nxemjet e shkollave, prap e ke majt një krah aty. Absolutisht, absolutisht. Nëse flasim domethënë tema më shumë e diskutuar kohëve të fundit, që po bën boom gjithandej, që të gjithë janë shastisë, është rezultati I PISA-s. PISA, me sa unë kam lexuar, të lutëm më kundërshton nëse kam gabim, është një test që I pyet fëmijët 15 vjeçar për dijet e tyre praktike në jetë. Pra, nuk kemi të bëjmë nëse thuhet që rezultati në leximi ishte shumë I ulët. Nuk do të thotë që kemi të bëjmë me fëmijë analfabet që zinë të lexojnë, por do të thotë që kemi fëmijë që nuk e kanë kuptuar qartë mesazhin që është dhënë në atë tekst. Jam korrekte deri këtu? Po. E njëjta gjë për matematikën, e njëjta gjë për shkencat. Pse kemi rezultate kaq të ulta? Tani dua opinionin tënd të pastër si profesor, si mësimdhënës. Tash qoftë një rezultat I shkëlqyeshëm, qoftë një rezultat I dëbët në një test, ka një histori paraprake, ka një histori, ka arsye. Me të drejtë e thatë që lidhet edhe me një teori praktike, po jo gjithmonë teoria lidhet me prakticitetin. Jo gjithmonë. Është e vërtet ajo që e thoni për se para 30 vjetësh të themi të thuhej dikush s'di të lexoj ka pas tjetër kuptim sot ka tjetër kuptim atëherë I kemi thënë dikujt që vërtet s'di të lexoj sot I thuhet dikujt ka qenë analfabet që s'ka ditur shkronjë atë shkurtisht shqip në shkurtisht shqip unë mendoj se arsyeja këtij rezultati janë eksperimentet e shumta që janë bërë në sistemin arsimor të Kosovës në këto 20 vjetët e fundit. Natyrisht, kësoj paraprin edhe historia nga vitet 90... 10 vjeçari pa shkolla, po, ose sepse, me shkolla në bodrume. Po, sepse atëherë, unë kam punuar mësimdhënës edhe në atë kohë dhe ne ishim të gëzuar ku fëmijët mund të vinin në shkolla. Që shfaqin një interes. Që shfaqin interes. Që vinin të sigurt dhe këthejshin do të vinë të sigurt, do të vinë të sigurt. Ama nuk I vinit shumë vëmendje e cilësisë se çfarë mësohej, besoj. Jo, I është vënë edhe atëherë, unë mendoj, I është vënë, po qëllimi kryesor atëherë është atëherë ka qenë të mbietesa e sistemit. Tani në këto 20 vjetet e fundit, na ta dhe ta themi janë bërë shumë trajnime të mësimdhënësve. Shumë trajnime që s'kan pas asnjë peshë dhe asnjë rëndësi. Kemi... Në qa kuptimi s'kam pas peshe rëndësi, që nuk kanë dhënë rezultatet e pritshme, apo që s'kam pas lidhje me fushën për cilën janë dhënë? Kanë qenë thjesht formale dhe shpesher kanë ndodhur që në ato trajnime kanë marrë pjesë mësimdhënës me 30 vjetë përvoj punë në arsim. Dhe pak para pensionimit. Një trajner që s'ka pas, ndoshta s'ka qenë I fushës dhe s'ka punuar kur si mësimdhënës. Kjo është një arsye. Ka dhe arsye të tjera. Ta zem, nesët kemi një kurrikul që përmendet
shpesh. Dhe ata që njohin, I njohin rrethonat dhe din që po ndodhë në arsim, më si më dhenë si qatë janë aq të ngarkuar me administratë sa shpesheri më betet pak këku që të hullumtojnë tekstin. Të hullumtojnë dhe të përgatitin për më si më dhenje. E dyta, fatkeqësisht, shpesher sët në shkollat tona, detyra e pore më si më dhenë si të është, si ta themi, ta në dojë fëmijen. Mbojtja, qëtësin, ta mboj qëtësin. Okay. A, të mboj qëtësin. Të vej rendin. Nuk kodë, pa të vej rendin. Detyra e dytë e tina, del të përgadis planet ditore, mujore, javore, vjetore, dy mujore, gjitha të plane. Dhe krejt detyra e fundit të merret me... Me fëmijet. Me fëmijet. Pastaj, ne morrim modele nga ta zem përmendet shpesh Finlanda. Ta zem... Kam lexuar diku njëra prej arsyeve, që thënë finlandezët, të njëra prej arsyeve që ne kemi suksese në kaq të mirë, ashtë drejka mirë që u japim fëmijeve. Njëra prej. Të bash fëmijet gjithë ditë në shku. Pa, do më thënë, nuk përshtotet, nuk përshtotin për mentalitetin të nuk përshtotin ato plan programe dhe kurikula të Finlandës. Ne përmendit shumë viteve të fundit nxënësin qendër, nxënësin qendër. Sa e dihun para 2-3 vjetësh ministri I arsimit të Britanisë së Madhe, pasi bëjnë një testim në matematikë dhe dalin shumë më keq se sa nxënësit kinez, vinë në përfundim që kjo metodë është e pa efektshme veçanërisht në lëndët natyrore. Në matematikë, mësim dhe nësi merë deli të drosa zezë dhe zgjedhë dhe tyre. Në përëndim, mentalitetin nxënësve është të bashkëpunojnë. Të ne nëse nxënësit bëhen grup, zakonisht është mentaliteti I kopimit. Njëri nga ata merët me detyra dhe të tjerët. Nuk do të bashkëpunojnë, po thjesht do të kopjojnë. Ju e përmendet tekstin atje, jo thjesht leximi, po teksti. Unë kam punuar edhe në fakultetin e edukimit. Me përmënda qëllimir, sepse e di që je I gjullet tërcist. Kam punuar një vit atje. E mira është se viteve të fundit, për të bërë mësues konkurrojnë nxënësit e shkëlqysh. Sepse është ngritur paga e nxënësit dhe ju ka kthyer pak dinitetin. Interesi. Para 10 vjetësh, nxënës shkonin të bëheshin vetëm nxënësit që kishin nota sukses jo të mirë, të mjaftueshëm dhe të mirë. Tani, kjo çështje po te kalohet. Po si do qoftë, ata që... Janë... Do të thotë që brezi aktuali mësimdhënësve janë ata që si kanë pas notat e mirat? Unë po e them që vitet e para, pas luftës, në fakultetin e edukimit, ke mundur të regjistrosh me edhe me nota jo të knaqshme. Si do qoftë, po kthehemi te çështja. Jo, kjo është çështje shumë për diskutim, sepse unë dua të di, mësimdhënësit e vajzave të mia a janë në nivel, apo duhet punoj unë të shtëpia 24 orë 24, që të kompensoj mungesën që ata kanë. Tani, unë po e them një fakt, si ka qenë, domthonë, vitet e para, pas luftës, ka qenë e lehtë të regjistrohesh në fakultetin e edukimit. Sot, vitet e fundit, do të jesh nxënës I shkëlqyeshëm, për ndryshën nuk mund të regjistrohesh. Por, profesor, tani se po të flas si profesor. E kam përmendur edhe herë të tjera në këtë emision kur flas për çështjen e arsimit e përmend edhe sot. A nuk keni frikë që po nxjerrni mësimdhënës analfabet? Tani ju. Tani ju për cila dhe vite? Mund të them spoku 50 ditët e fundit, informacionet që I kam, pasi punoj në arsim, dhe pasi kam punuar në fakultetin e edukimit një vjet në Mitrovicë, kam parë që shumica e studentëve që kanë qenë në fakultetin e edukimit aty, drejtimi para fillor, kanë qenë nxënës të shkëlqyeshëm. Nxënës të shkëlqyeshëm, që s'ka qenë dikur kështu. Profesor, ju e dini shumë mirë që arsimi nuk fillon në shkollë. Natyrisht. Arsimi fillon në gjendëqerdha. Natyrisht. Natyrisht. Ku jemi? Tani, nesë mund të nuk mund të presim që spodua ty në histori. Unë nuk po kërkoj perfekcion sot, dhe? Naturisht, nuk mund të presim që pasoja 2000 vjeqare të riparohen për 20 vjetë.
Sigurisht, ne nuk po kërkojmë shkopin magjik me zgjidhje gjitha hallet. Megjithatë, të kërkojmë pak përgjegjësi ndaj këtyre njerëzve, mos i lejmë veç duke menduar që bëni çka të doni sepse e keni justifikim historinë, edhe kjo nuk shkon. Sigurisht. Sigurisht, po mirë, unë vetëm po e bëj një krahasim. Mhm. Ta zëm. Para 15 vjetësh Mësim dhënësi dhe prindi i kanë bërë, ta themi në kuptimi pozitiv, trysni fëmijës, në? Që të mësaj, fëmiju është ndirë, pajtorë. Sot, prindi dhe fëmiju i bëjnë trysni mësim dhënësi. Kjo është e keqja, se... Por nëse mësim dhënësi nuk është i aftë në lëndën e vetë, atëherë kjo lloj presioni është shumë justifikueshëm. Ama, nëse mësim dhënësi e qëndron shumë mirë mbas lëndës që i jep, dhe presioni vjen nga fëmia dhe nga prindi i fëmijës, atëherë ka rendet të tjera të cilat mund të ndiqen. Është drejtoria, është këshilli, janë 100 rende ku mësim dhënë si e gjend të drejtën e datë. E qartë, po unë e thashtë një problem që është shumë thelpsur në fillim. Në shkolla tura nuk ka disiplin. Nuk ka edukat. Po e them disiplin. Dhe mësim dhënë si sa doj mirë që të jitë, kur nuk e dëgjoj askush, kur s'ke mekanizmat çfarë të bësh me ata që nuk dëgjojnë. Profesor, nuk jemi në ushtri, a? Nuk jemi në ushtri, po edhe kërkohen kushte të caktuara. Unë jap vetë mësim dhe ka pas edhe nxënës kohëve student fatkeqësisht që e pengojnë ligjëratën dhe nuk mund bëhat mësimi. Dhe detyrohet të nxjerrësh jashtë, ndoshta. Gjysma e ligjëratës time shkon me shët pusho. Po, këtë e dim të gjithë, jemi të qartë, po lidhemi edhe njerë të cilësia e mësimit. Jo të shëtpusho, jo të problematikat që mësim dhënë se ti hasin, sepse ato i dim. I di ti, i di unë, pjesa me madhe, nuk po flasim për mësim dhënë se ti, po flasim për fëmijët, apo diplomojmë analfabet, apo testi i PISA-s po na tregon që sistemi jonë arsimor nuk për i përgatit këta fëmi për praktikën dhe për jetën reale nesër, po për i përgatit veç teorikisht. Vetëm ta kem të qartë, kur thua po diplomojmë analfabet, është fjalla për mësim dhënësit që po i nxjerr sistemi apo për nxënësit? Për të gjithë, sepse edhe mësim dhënësit janë pjesë e sistemit. Tani, ne, ju e dini shumë mirë, kemi shkolla tekniki, kemi shkolla profesionale, kemi edhe gjimnoze. Askon, besoj në botë, nuk më dohë që një nxënës që kam baruar shkollën fillore me nota, me sukses të mjaftu shumë ose të mirë, të regjistrohet në gjimnaz. Nuk bëhet kjo ndarje me ku. Ne nuk mund të presim që se cili familjë të jetë nxënës i shkëlqyshëm. Dhe prindri duhet të jenë të vetëdijshëm se cilat janë mundësit e fëmijës të tij. Do më thonë, nuk do të që në gjimnoze në Gjermani, në Francë, pra duhet të bëhet seleksionimi për zgjedhje. Edhe prindrit, jo vetëm fëmijët. Absolutisht, nuk një nxënës që mbaron shkollën fillore me sukses të mjaftueshëm, ose me sukses të mirë, ai nuk duhet lejohet të shkojë në gjimnaz. Sistemin e Gjermanisë, po mendon? Ose të Gjermanisë, ose të së cilit shtetë që ndjek, duhet të bëhet një përzgjedhje me ku. Ai duhet të shkojë në shkollë profesionale, sepse jo të gjithë janë, jo të gjithë të bëjnë shkencëtar. Është domosdoshme që të studiojnë. Jo të gjithë të bëjnë shkencëtar. Masi e the vetë, masi e të se ke vetë, dhe vetë të pyesja apo isha të rujtë. Apo studiojnë të gjithë? Natyrisht që jo. Pakica. Ama kemi një sistem shumë të përhapur edhe të studimeve publike edhe të studimeve private në gjithë Kosovën. Apo ju ofrohet mundësi të gjithëve që të studiojnë, qoftë me para, qoftë pa para? Mundësi po ju ofrohet të gjithëve, sepse të gjithë sot kanë mundësi të studiojnë, po unë besoj që është shumë mirë që një numër i atyre që mbarojnë në shkollat e mesme të orientohen ka puna praktike dhe nuk është të thënë që gjithë ata që mbarojnë shkollën e mesme të shkojnë të studiojnë. Unë mendoj që do të mjafton të 50% i tyre. Sepse jo të gjithë janë
Atëherë për të studiuar. Atëherë prapë lidhem me pyetjen time. Kë po diplomojmë? Kë po diplomojmë? Unë mendoj që varet edhe nga drejtime të caktuara ta zëm në fakultetet ku ka interesim më të madh. Shkenca juridike ka edhe ekonomi. Ose tani ka interesim të madh edhe në fakultetin e edukimit. Domethënë, fakultetet ku ka konkurrencë të madhe pranojnë student, pranojnë nxënës që kanë qenë të shkëlqyeshëm. Ndërsa ato degë ku ka mungesë të studentëve, pranojnë nxënës që ofrohet. Çka do të ofrohet dhe këtu fillon e keqja. Këtu fillon e keqja. Dhe nëse kthehemi prapë te pyetja për çështjen e PISA-s, se ajo është tema e diskutimit pafund. Po mësohet teorikisht, po mësohet përmendësh, po mësohet me kuptim, si po mësohet sot? Unë mendoj se pyetja është thelbësore dhe këtu është problemi. Nga përvoja ime si mësimdhënës, e kam parë që shumica e fëmijëve mësojnë përmendësh. Dhe mësojmë përmendesh, sepse ashtu ju kërkohet. Në më thënë nuk vjet fare në punë logjika e lidhshmërisë e gjërave. Unë s'po them që nuk vjet fare në punë logjika, po... Nëse po matematikë, fizikë, do e fusësh logjikën, sigurisht, po që të lëndet e tjera. Po, ta zem në... Unë isha fëmijet të gjithë në shkollën fillore, ta zem... Mund t'i mësoj fëmija 30-40 vjersha brenda vitit përmendesh. Dhe të nesërmen gjithë dita shkon duke thënë vjesha përmendesh në shkollë, cili është përfitimi. Dhe duke i përqendruar fëmijët të mësimi vjeshave përmendesh, vjen një kohë kur ata dhe tregimet fillojnë të mësojnë përmendesh. Mm-hmm. Prandaj edhe këtu është dështimi në PISA, sepse përqendrimi është thjesht te mësimi përmendesh i teksteve dhe jo te kuptimi i tekstit. Fatkeqësisht, nga ajo që kam parë, nga informacionet që i kam, gati çdo javë fëmijët mësojnë vjersha përmendesh. Dhe cili është përfitimi? Cilën vjersh e mbani mend ju ose cilën vjersh e mbaj mend? Për një dë që ti se vë, që në klasën e parë ato vjersh e mbaj mend, për një dë që ti se vë, fjala deru bëj erë. Natyrisht, dhe ne do të është një metodë që quhet, duket metakognitive, a? Të dish çka ke mësuar, të mendosh për atë që e di. Të analizosh. Të analizosh. Dhe jo thjesht, ne mund të, po të japë për detyrën fëmijës, mund të mësaj edhe një poezi në gjuhën mandarina, kinezisht, a për brenda një ore. Ne... Por pa e ditur se çfarë po thot. Pa e ditur çka po thot. Fatkeqësisht, ta themi për... Shpeshere kemi, po e them kështu pak si me shako metodën papagolli, që edhe papagolli i thot disa fjolë, por nuk i kupton. Dhe këtu është problemi. Duhet fëmijëve të mësohet qasja, ata duhet të jenë të lirë. Sistemi arsimor sot a e lejon këtë lloj qasje, apo lejon e detyron përmendëshin, papagallin? Do me dhe, ta themi shkurt, a ka nevoj të reformohet sistemi arsimor apo ka nevoj të reformohen fëmit? Unë mendoj se mësimdhënësit një numër i tyre duhet të reformohen. Po t'i shikojmë librat e leximit ta zëm, atje ka virsha dhe atje në fund thuhet shumë mirë, të analizohet teksti. Dhe rrallë, shumë rrallë thuhet të mësohet virsha përmendesh. Profesor, dëshiron vërtet të hyshte tekstet në debat? Si të dëshironi? A, me tekstet e fundit të sistemit fillor, unë personalisht mendoj që janë katastrofa më e madhe që mund të ketë ndodhur arsimit të Kosovës, kur Danubi derdhet në Oqeanin Indian. E jeni të kaqur me cilësin? Tani, tekstet që i kam parun, mirë, edhe mund të ketë gabime shkencore. Mund të ketë edhe gabime teknike. Nuk është
Të derë dhe Danubin, në oqeanin indian, nuk është asë shkencorë si gabim, asë teknikë. Është idiotësi. Dhe ti po i mëson fëmijës një anomali totale që atë do e ndjeki gjithë jetën. E qërë, ose e kam paru në atje dhe në libër të gjeografisë ku madhësia një shtetit me kilometra është krejt gabim. Mirë, ka gabime të tila, po unë mendoj, nuk është e keqja më e madhe të këto gabime, se mund t'jenë 5-10 e kuptan, ka burime të tjera e gjenë. Ka burime të tjera kush? Ka burime të mund të kërkosh në internet, për shambull ku. Duhet t'a kërkoj fëmija, apo duhet t'a kërkoj t'a shohi profesori gabime dhe t'ja t'a cekë i fëmisë? Gabimi shkencorë, nuk është e lejushëm, po edhe ndodhë. Unë mendoj se e keqja tekstëve është diku tjetër, e keqja më e madhe, se nëse brenda një libri janë dy gabime shkencorë, është shumë keq. Po s'është e keqja më e madhe, dhe ku është e keqja më e madhe si pas meje që ndikon edhe në cilësinë arsim. Pazëm, nëse merë, një fëmijë një ditë më thamë nuk po e kuptoj një mësim në histori. Ose, po si se kuptojnë mësimin e historisë. Historia është rasti më konkret për çdo gjë mësohet për mëndesh. Ku duat të dalë? Po kuptohet, si s'kuptohet? Dhe kur e mora dhe shikova tekstin, çdo fjali kishte një informacion. Shpesher... Ngarkesa e madhe. Ku duat të dalë? Shpesher, autorët e librave kanë bërë një studim dhe atë studim ndoshta kanë rrudhur dhe kanë tani është literaturë për shkollën fillore. Ma nuk përshtatet niveli. Ose, në vend që gjuha e teksteve, se kemi shumë probleme e gjuhën e teksteve dhe me terminologjinë, unë besoj se gjuha e teksteve në nivelin fillore duhet pak, ta themi, të prallëzohet, të thjeshtëzohet. Të shkoj edhe gjuha e fizikës, edhe gjuha e kimisë, të thjeshtëzohet pak, dhe jo gjuha e historisë të bëhet gjuha e fizikës. Mendoj se gjuha e këtyre teksteve është e rëndë për fëmijët, nuk ka shpjegime, dhe e imponon mësimin përmendësh. Çështja e gjuhës së teksteve është problematike. Mund të lexosh libra të fizikës të autorëve tuaj dhe është me një gjuhë goti sikur e historisë kuptohet shumë lehtë. Ndërsa te ne, gjuha e historisë ngatrohet, bëhet lëmsh, brenda një teksti ke 20 informata, ke 10 data, 15 data, dhe kjo... Të cilat e i detyruar është të kështë edhe mësosh për mëndsh. Profesor, a ka ndoj pytje që unë nuk të kam bërë dhe të cilën ti do të atësikësh? Fakt, ishëm duke biseduar dhe nuk e kisha mendjen të ndonjë pyetje të caktuar, po pasi i përmendim tekstit dhe i përmendim tekstit e historisë. Ata që i kam por, ato tekste dhe tekstet në përgjithsi, unë mendoj gjendja në të cilën jemi, naturisht ndikuhet edhe nga tekstet, nga ndikimi i arsimit, nga ndikimi i medjave. Media, nuk kam pasur në ndikim në seleksionimin e teksteve nga Ministri e Arsimit, profesorën, për më vjenë keqë këtë. Po, nuk e kam pasur ndikim... Gjatë kanë ndikim tani që të tregojnë se sa gabime kolosale janë bërë. Unë po marrë një shembull, kam njohur një fëmijë 65 vjeçor që fliste gjuhën shqipe për mrekulli. Në momentin kur filloi të shkoj në shkollë, prishi gjuhën. Është historia e familjes time. Mirë, çka po dua të them, ishini këto media tona ndonjëherë? Kemi media edhe në dialekt ku flitet. Dhe mediat kanë shumë, sot kanë shumë rëndësi se fëmijët qëndrojnë shumë para televizorit. Dhe shpeshe nuk i kushtohet asë një pikë rëndësi gjumës. Profesor, kur unë kam ardhur në 2005 në Kosovë, doja të punoja si gazetare, një media shumë me famshme Kosovës nuk më pranoj sepse flisja Shqipën e Shqipërisë dhe jo të Kosovës. Kështu që kjo është zgjedhje e qëllimshme, jo e pa qëllimshme, por kjo është një temë shumë e gjatë, edhe nuk dua të hyj aty se jesi në nesër. Është temë e gjatë, po unë vetëm doja të shtoja se s'kemi, ta themi, Shqipe të Shqipërisë dhe të Kosovës, po kemi një Shqipe standarde dhe dialekte. Edhe unë mendoj absolutisht ashtu si ju, po problemi që ndronë që kështu më komunikua. E kam të qatë.
Profesor, të falenderoj shumë që ishe në Parrotlla. Shpresoj të vish sërish. Ndoshta do flasim një emision vetëm për çështjen e luftës, sepse e anashkaluam totalisht atë pjesë, pavarësisht kontributit që ju keni dhënë. Shpresoj të vish sërish studion tina. Faleminderit, ishte kënaqësi. Nderuar teleshikues, unë ju falenderoj edhe juve që qëndruat me ne. Bashkë do të rishihemi javën e ardhshme sërish në valët e radio televizionit të Kosovës, si në toksore dhe në satelitar. Tung.